Bie niveli ujit në kaskadën e Drinit. Sipas të dhënave të korporatës elektroenergjetike në liqenin e Fierzës, niveli ujit rezulton së 268 metra nga 269 që ishte disa ditë më parë. Në hidrocentralet e tjera, niveli ka pësuar një ullje me gati 2 deri në 3 metra, ndërsa prurjet janë përgjysmuar. Nëse bëjmë një vlerësim, rezulton se kuotat në kaskad janë nën mesataren historike. Sipas rregullores së KESH për Fierzën, niveli i liqenit në periudhën 1 prill deri në 1 tetor parashikohet në kuotën e 295 metrave, I cili rezulton shumë herë më I lartë nga sa është aktualisht. KESH tashmë po plotëson nevojat e vendit me energji nëpërmjet importit dhe prodhimit në hidrocentrale. Ekspertët parashikojnë një dimër të vështirë në aspektin energjetik, ndërkohë që shpresat janë tek rreshjet e shiut. Sipas parashikimeve meteorologjike, java e ardhshme pritet të shoqërohet me rreshje intensive që do të prekin të gjithë vendin. Në bursë çmimet e energjisë elektrike që prej një jave luhaten në rreth 400 euro për megavator. Tashmë qytetarët shqiptar që prej 1 tetorit pritet që të përballen me kosto të shtuara pasi është vendosur shtrenjtim për ata qytetarë që shpenzojnë mbi 800 kilovator. Qeveria ka parashikuar gjithashtu mbështetje për 2000 familje për prodhimin e energjisë nga panele diellore.